një shtet, një vend. Dhe nuk kemi frikë nga ju të këtësër rrepista karit. Ne jemi banda rusëve në shqiptari. Ju nuk e dini që ashtu RKB ju shkarvate, ju bësqire, lagera. Ju nuk më njifti kush jam mirë. Do ju qira, do ju zhduke këtë racë, që kërcënoni njerëz pa fajshëm. Ju bësqima, mafioza, bëni si banda, doni të janë qani, të fol maskumen me maska se s'kini bëf me qitë ftyrën. Ju jeni lagenat më të maj në Shqipëri që ekzistoni. Bëni si gangu në Facebook. Në takim s'dilni, sepse nuk kini bëf. Kurse unë jam kryeministri, dhe unë do ju qi robt gjithë se si ka një, gjithë nga njëni. Sepse unë do krijoj kuvendin, unë do krijoj një Shqipëri të re me banda, kurse ju jeni kari jem. Ju jeni degenerum fisqira, lagera, ju fmi, ju bëni si me ken, si kari jem, ju jeni dëfqira, do ju qi robt, do krijoj grupin RKB, RSH, DSH, që janë të mitë, kurse ju jeni vetëm kë kari jem. Ju bëni si banda, se do ju qi robt, do ju gjejtë kush jeni, dhe do ju që krejt me polici.